Thuj se s'ke vend këtu. Je këta te plaku atje. Ma e ma audiencën tonë si vetëm për interes vinë, o vlla, vetëm për interes ti vinë, o vlla, vetëm për interes ti vinë. Kam thonë disa herë, kam thonë, ajo të e lujti intrig, unë ja kam thonë edhe ditë si erdhe, o zotni, ti të i futon shqiptarët në sherr, vlla. Atëherë sot e keni fajin, ju mbështetni këtë, ju mbështetni. Nëse të mbështet kërkoni, të mbështet, të mbështet realitetin, o vlla. Ti veti të i kriju këta gjana, mor, ti plakër. Ti veti të i kriju, mor, zotni, ti veti të ngacmu këtë. Atëherë thu si kam bë gjarë, dele ban meme tuja si kam bë gjarë, boll më jetë i bë. I të i pagu njerëzit me lek. Aja palaço, shok, ai kujton se i kanë ba këta qenë këta bisha, këta mirusha, i kanë dhënë ne të kena, ne të ndërujmë na, me do plesht atje në për Shkodër, si rrinë të shu fjallë, do të vres sot, do të vres nesër, i kanë dhënë famë, po i kajt i shkeli me kam, si mizat. Aja palaço, a kuptoni, ai do me fut njerëz në gjak. A kena histori mikro, o palaço, plak, plesht, me shif me jaqa, si food left and right. Kena histori mikro, kena kryt nel të qysh se kena les na ul te as pleshta tuj. Plak legen. E djem legen ato që të vinë mrapa, ato që të me dolë zot ty. Të vinë të provojnë, se e din ku jena. Si në Shkodër, si në New York. Të vinë të provojnë ata që të me dolë zot ty. Plak pusht. Nuk nihesh, o Viktor. Qa monia, Nikolin? Qa monia? Viktor, me sonte, Viktor, njëta fjalë të shokëve tujdesh, mas fut njerëz si janë të ta bëjnë intrigën. Ai njët punë ko ato i ble njerëzit, i bjen të ti flasi mirë dy ditë, atje ikun të ai. Merre me mend që janë të përgjigjesh. Kësha ka ftyrë ai me dala këtë tjetra aty të ba politikë. Shka thuj rregulla, bën një tatuazh tjetër në fytyrë thuj atij, se ta mush fytyra me tatuazhe thuj. Prej Noisy the King. E ka thuj, Ma i mon ke fytyrë thuj ti me fol për kënë. Se kanë, e ka legen thuj anenan, mos përmen emrin të ma thuj. Ati thuj se vjen ne Noisy tjetër prap thuj, ma king se Noisy. E me fole, të ka ba Eli, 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 anena, e mos përmen mu, thuj, se si ti nuk ke kategori me përmen mu. Te jasaj plakushi jot. Nga nga reqa TikTokut. Ka hi me bëj për qaj të fut njerëzit në gjakër këtu, da me prish familje shqiptarë që ai një Europë. O njerëz venja gishtin krytit. Ata plumin para shtëpi, o Nikolin, s'kan pa prit ca kohë Nikolin, se Zoti është i madh. Po ja, mo një kisha thonë, venja gishtin krytit, o mos i fut njerëzit në sherr, o me dy lekë si ke ti, mos i fut me ra viktima njerëzit, o mos i fut me vlla njerëzit në për sherr, mos i fut njerëzit me prish familjet e ty në për dy lekë si ke, o Si ndoshta ata kanë halle, kanë probleme, ndoshta bëjnë prej hallit, po mos i shfrytëzon njerëzit, o Mos i shfrytëzon njerëzit, po. Mos i shfrytëzon njerëzit, mo leni njerëzit rahat. Ti me kanë milioner shef punën tënde, mo va, nuk hin. Okej, ka Viktori i smuri i marr, si Viktoria shumë i mirë, shumë inteligjent. Lene ma Viktorin, pse bëhesh edhe ti, pse? Pse i të i blej njerëzit, pse ti i të ngatru, pse i të fut për sharje? Ti je milioner, okej, shif mor punën tënde. A jam gosht dhe Nikolin, atë ai me orë. Dën famë të keqe, pra, a kuptoni ju që dën? Ai dën famë, po famën e ka marrë të keqe. Ashtë liu me do pleshta këtena, me i plesht vogël të i dy plam shtu në New York, me i vaj lesh atje në Toronto, këto i kanë dhanë, mos shaj këj ti, futu ti, se na të rujmë ty, se na kena do gangstera në Shkodër të fort, që të rujmë aty, edhe hyn ti e shaj gjithë botën. Hajde he ta shohim mirë. Sa të fort i kanë. Mirushi vllën e vet shumë lagje e ka ti. Vjet më takoj po ka bol ai. Po ik mos s'ka punë me vllën e Mirushit ai s'është për këtë punë. Mirushi, ko ka në një të vije këtu më lagje është, bish, më lagje jam shumë, 36 minuta kam shtëpinë atje afër. Po do të vije. Ja di unë tana planet Mirushit, po hajt. Sta po. Aja, kurv, mashko, kurva, o, ti presin edhe, këta e kanë bo. Mirushit edhe mikut Mirushit. E bishes bjeding, po mi shërroft krishti syt në qatë kryshe nuk kam janë gjithë në ballë tatuazh për ta një jetë nuk janë lëshej ma. Ma e men atë janë parupi. O baba. Ma e men. Dhe mos mos u merr me këtë koment se ta bëjnë me Për kru. këtë do folë, baba, Ty për me nanën ti seni më ke tënde, kërku për falje rënë e parë, ty me ti seni vazhdo. Ty semi do bajt, nëse s'ka me të çu në kish, mu pak zu, mu lut Krishtit, kam vdek, o, o semi do bajt, kam vdek. Kash. Rap gangster në tokë Shqipnis nuk ka si ka me i dalë zot me mu. As që ja rregullon me mu. Ma në shko, në qoft prej vorrit atë që ka vdek, ma të fortin, për atë zot, as ka njëri në tokë Shqipnis që ja rregullon me mu atë njëri mo. Shifsha, modën ka pserri, arab marmotër shqitë, u ba politika këta bëth shira, me paguj taksat si ju shiva, motrat rëp shira. O i merë, hajde paguj takse, do të shëm kisht pak zoshat, shifsha, motrën, ma rëp shira, muti. Hajde te kafja, ma bjer motrën, nanën, a ken, a ken, ma bjer atë. Ta rregulloj ti i merr bushtra. Futja një blok i ty në mo. Kush a ke moderatora këtu? I zhonde, a e kam nej moderator shtu, o çuna. Kam nej moderator shtu, o çuna. Kush shaj nuk ka, futja blok direkt. A kam moderator shtu, o Shtu çuna. po. Rëp shira, më bo, rëp shira. Më kam nej moderator, janë që të bo moderator edhe ty. Futju blok e shira i motrën, shtu, shkam dhe ju rëp në gojë. O Valdet, futju blok o Valdet. Shkardhata, të ba politika e beth që e prej Kosove serb, mota shkardhat, kena shu kishën, mu lut mër motër shqirmuti, aty ku na kanë lanë eshtrat e kufomat e rëve, vjen arabi motër shqiri vo të bo gangster nga telefoni, gangster Ai ka telefoni. shku në Kosovë, valla, po a kthy me tatuazhin në fytyrë. Se po të thotë ty, ai e ka një herë në Kosovë. Ai shkon në Kosovë e kthehet me kaj tatu në fytyrë. Burri fort. Ba zoti mirë bishe dhe ba zoti mirë. Ba zoti. Moderator, rrini të me ta komente, please, se s'kam Ja, nerva. ja. S'kam Po nerva po me këta. të marrë, shok, i ta njerëz, i ta njerëz, se cilin që të shifsh, që rrejnë me atë plak legen, mos e fut hiç. Ma korrekt, thuj, s'keven, fut e thuja dy fjalë, se si për live-in tem, thuj ti. Futja një kështu të tërbume, si e din veta, jashtë, thuj, ec. Shkarllyt tanë rëp të shtëpisë. Ka More vesh, e këtë është më rahat punë teme, le rahat si na, ato jo vra, ato jo vra realiteti si na të e thonë, si na të e thonë, për asë dhe interesit për kur gjo. Por ju, nëse jeni meshkuj, shqiptar, gjak shqiptarit, jeni të e pa mirë që qa të bo ai plak. Aja të fut njerëzit në sherrëva, aja të prish familjet e njerëzve me leksiko, e të i blej njerëzit e të i shkatru familjet e njerëzve. Si një milioner, si i thot vedit milioner me 100 anë në pjellë, jo Viktori, pa 700 Viktora me nejtë është ato në ditë nuk merret me te, e nuk shin të i blej njerëzit, e me nejt live të i blej njerëzit e të fol për Viktorin. Me Të kanë ba milioner mena. me bole, pa jashtë Të një ba plak mena. shkarlat, e rëpt kur se kam sha, as më intereson me sha, as e shaj, por aja të fut njerëzit, ato prish familje shqiptarësh. Aja të prish mena. familje shqiptarësh. Aja të prish familje shqiptarësh, si mus më rruhet kari për më të mirë, si si biku i në qafë. Ec atë. Okej? Es Nikolin Doda Jo, të pa bëllë, realiteti, se pa ato jo vra realiteti. Se jeni ble me lek, jeni ble me lek, ato jo vra realiteti. Po jeni vetëm kurva. Jeni kurva si që jeni mëth, edhe kjo ma karë ky joni, ky shoku jon si jo fut life e jo jep power ju. Si jo vini te ky, qihen, jo qin bëth ky, atëra jo fut, jo dardh mren. So një Daci. shok, dike me shallë të. A ja ma marrë pse jam të shtëpisë. Janë shqiptarë të realiteti është ky më vë, realiteti është ky. Realiteti është ky. Atëherë jo bani ç'a dënë, më vazhdo shaj, sa problem as prej tes të asnjëherë shani më vë, s'kemi çka kemi më bë, shani. Po E tash ta po shkruan privat. po të shkruajnë më vë, bëjnë ç'a dënë se mos plas trape heqër. Më di ma legena. E na po nuk na ka shkruajt privat me ja godit punë, unë s'jam kërkushi me godit. Gjo, sa kena pas, mu, sa kam pas mundësi, kena thonë, ty Po të ka pse thu shkruajt se ta më lut. kërkushi mor, te, ej, prit jo, po pse thu se më kërkushi? Po Ti tham më në kuptimin e flas, ty ta lut. Ty ta lut. Pse pse ç'a duhet me kanë? Ç'a bëllë, bëll. Ç'a duhet me kanë? Duhet me kanë si puna atij langareçit për me Po kanë. jo më vëlla, në kuptimin e fjalës më el, se jam Ti je dikushi. shumë djalë i mirë. Ta New Yorkut njeh, ke respekt gjithkund, ke. Tanët mirët nuk shon, ken nuk ngatrohesh me ken punon hallet tuja në punë tane, ke shoqni boll, ke njerëz të fortë si të dojnë, fort e s'lajnë rrugë, kështu ça don, ça duhet me pas? Jo, më faleminderit Zoti i kam tana më el, po. Unë jam të thanë realitetin, unë jam të thanë realitetin. Aja të fut njerëz në gjak, hap një syt, ato fut të prish familje dhe njerëzve. Mos i shkoni mrapa për mos i shkoni mrapa mo, mos i shkoni mrapa si pasha Zotin keni me lan fëmijë e ti, ma keni me lan gra, keni me lan nana, keni me lan. Pse? Se ai një dënova, një milioner, bani gjykoni pak, një milioner, një super milioner, se e qun vedin ai. A uli vet vedin, jo mor zotni, jo, më shajnë më kush dën, më shajnë më vë. Më shajnë më. Qa shi, mo. Janë të dalë, janë të sha Trumpin, e kanë votu, janë të sha Trumpin, tash po del Trumpin në TikTok e thot, jo s'ke lesa robt, e bleva këtë, bleva atë, me dal Trumpin me fut njerëz. A, a keni me në vërë? A lënë nga resh ma bisha, e shkërra dëmi shqire për me marrë famë. Po ka pa në njeri mi shku me automatik në dorë, makinë para shpije, dhe hala s'kanë po. Edhe Po e shef, mos kish më. Nuk e di. Mu më vjen keq sepse ato morën qaf, ato morën qaf shqiptarët. Ato i morën qaf, pasha Zot ato i morën qaf. O shqiptar, hapni syt, shifni familjet e juja. Pasha Zotin leku është i amël, po për Zotin kur të leni nana, fëmijë e njerëz. Për njerëz që janë të rënë qaf, atë e keni me kjajt. Aja bes shqire, këta janë bes shqire, këta dunë kryshin ballë në shqire, në këtë në këtë mos më lëtë. A po vaj kurva që shfër të bes shqire i mutit, nga Serbia. Ai ka të sot, dhe si flet për ty, është, është, vjen e rrin me ty në live, shkon anej ka ai, rrin e flet, jo, po, kjo a kështu, Me futa me bo se ishta Leksi, ina me Leksi me bone muhabet pa erdhë ky legeni, se vjen me stil, prej nati se nuk hini Aleksi me mu i ka ardhi Edhe nata t'ja Aleksi të hara do kur të vinë të live jot, të vinë të rrinë taman e mos t'i lanë këto legenat ose mos të vinë asaj. Kur të vinë mos t'i Di, kur, mos kur, di. kur vinë kur kur nisin kështu mos t'i ikun me my live. Të rrinë aty, t'i sqarojnë njerëz të vejnë vend. Se e ka një që forcë e burrni illa, jo me sa fillon diçka me my. Po mos i se kam ja bën ja tre tatuazhe në ballë. Po të diftoj tu. Nxjerrin ai video që do mas mos e mos e mërzit për të hiç. Video pa video. Nga të res ko kenë është, se në kur gjas është. Tanë këna bo fjalë. Nxjerrin ai video, sa dojnë, se tash ja rregulloj unë videot atij. T'ja, t'ja, t'ja vizatoj mi OTR në ballë. Kuptoj. Nuk e kuptoj. Edhe ti mërdi me deri dje ki kanë me te. Deri ti ishit bashk, erdhe nejte, keni lëshesh, keni lujt. Far burrit i su vedit burrë, varë, unë s'njoh pas di, far burrit i su Burrët vedit. është, po, po. Po ishte janë i takajt, janë, janë grup. Pa marrë pas, shkaktari, shkaktari është e milioneri, normal. Shkaktari si do me prish familjet e shqiptarëve është e milioneri. Tanë prej aty fillojnë. Pa venja gishtin krytit mbledh, hekju, hekju, heku më njeri, heku. Pa mu. Ose jam të të mrojt keqen, ose jam të mrojt kur gjë, unë jam të fol realitetin. Unë jam të fol realitetin, unë nuk kam punë as me të keqen, unë du me i paton shqiptarët bashkë, du me i paton shqiptarët, me ka një më vë. Po këto ato kriju një diçka si për zotin kur të nini, a marre për ne më, a marre. A marre, ato fillu, a, po fillu për ati, a marre me, me arrit deri në këtë pikë. O pati faj, nuk pati faj, nuk jena këtu për famë, ne jena, jena për gjana më të mëdha se media është media momentale, janë gjana shumë më të mëdha këtu më. Se ai medi të rrinë punë vetë o varë, pse unë ja si që rejër, ai të rrinë punë vetë, po këto janë shumë gjana më të mëdha. Janë shumë gjana më të mëdha, se nuk, nuk, nuk janë të bo fjalë për punë njerëz TikToku, se janë të ushit për luan. Janë të bo fjalë shumë, shumë, shumë më të mëdha. Ai Medi një shto është, e hinen, banin e rrahen, banin u rrahen, banin hinen për bashkë, janë tiktokera. Okej. Okay. Jam të fol për gjëra më serioze. Unë jam të fol për gjëra më serioze. Ka ftyrë Medi me gjerë kuj gjo, o shok, a ka ftyrë ai me të kjo si fëmija, o shok, a ka ftyrë ai me gjerë kuj gjo. Përshëndetje çuna. Ça bonën? Ça bonën? Ish. Ça kam bëhem ti vuzi me ti seni. A i të ha me patatina, vlla, se na qite vesht në tokë. Jo, jo, isha... Që të hangër bukë, më marova. S'ka xerr asgja, po ma mirë mos xerrin kurgjo. Dosht me kanë mirë me mu. Ku jeni më që? Morra cakt. Na kanë shalë me njën. E mos e rroj kaj në gjithë se basoti mirë. Ka natë sa dushë, e lë. Ka natë sa dushë, vish. Ha, mo qa keni, a ju ra me energji atanve? A i Jo, ma. Jo, ma i të jena. Të jena, po lak. Fare energjie, na. Ku jena më shok, po du foli madhi veni tani. Kur fol ma kryetari, kur fol kryetari, Po, mo, kur foti me ata kuja tuja ti. Valla, Klajder, se s'ka kryetar, këtu, fare kryetari. kur kur fol kryetari të gjej popullin. Flasim realitetin se s'ka këtu kryetar e pa kryetar. Janë të kanë me janë të ndodhur gjëra se rob, a marrë me i thon kuj. A marrë me i thon kuj o Klajder. O bish tani e di si e bo ki bet. Ku ka lek, fitohet. Ku ka burrni, veprohet. Po jo më zëni se sa gjithçka leku më vo. Nuk ka gjithçka leku, më da karakteri, a fytyra, morali. Okej, ta bëjmë kështu ne, ta bëjmë kështu. Ha. Hape një live me hallëzhi, hape një live me bosa, shivi kush kën njerëzit. Pa ja më vo se Ku të o revoltaj? fare po. O Klajt. Ore zotri, nuk shitet tjetri tjetri. Jam dakord me ty. Problemi është, mblidhi ti një grup me bosa, një grup me fukare, shikoj sa vete shkën në varrim te bosi, shikoj sa vete shkën në varrim te fukaraj. Te fukaraj shkojnë 1000 veta, te ai bosi plak qen, që i qelbën i shkojnë 20 vetë. Ah, Po, jam dakord pra këtu me ty. po, bro, çfarë bosi? Bosa, çfarë bosa? Shko, pse apo Po, duhet na pa bosa po na s'ka tjetër? vdek bosi, unë them për varrim, nuk po flas tani për zgjadhje, se për zgjadhje normal që do Po shkoj. varrimi kena pa, Klajt, edhe varrime. Kena pa edhe varrime djemsh, bobat mirë, kanë shkuar ka 2000 vet. Që s'kan pas lek, po kanë pas shoqni. E kena pa edhe varrime bosash se si kanë shku 10 vet, as fëmija vet si kanë shku. Kur ka vdek komisar Katani, ka qa gjithë Shqipëria. Filloi me telenovelë. Jo më jo, sa të novel, më shok, sa histori e vërtet. Kur ka vdek komisar Katani, ka qa gjithë Shqipëria, ka qaj. Po Po pse më ti Klajt me ta bëj pyetje, a duk Me ta bëj pyetje o Klajt, a duket normale ky bosi si quni jo këta bosat me fut po shartan shqiptarin? Gjë më vlla, ti po jam të thanë, kur vdish komisar Katani, qaj të gjithë Shqipëria, ta garantoj. Se po vdish Semi Dubai, ndoshta do qaj gjithë Shqipëria, po ta garantoj se një ta, e, përveç 5 për 6 persona ishin TikTok, gjithë do qaj. O Klajdi, hajde shok, se flasim, se kishim do muhabete tjera, më. Telenovela shok kena pa boll ishim të fol për ta bosa si thu ti këtu në bosave i, i, i shkelin me kamën. I di mër vlla, unë që po të them. Pastaj ai ti o bish, ai ka bërë çdo lloj loja si shqiptar nuk e mbështet më. Ai e ka hup, e ka hup, domethënë vlerën e vet. Ke pa një shqiptar t'ja gjyni lule? Askush. Mira, Klajda, këshis. Po e ka hup vlerën si njëri nga shqiptarët e mëdha, e ka ngel veç me të huj. Ai tani në darkë s'ka ça bën, mbledh tonë që ju gju gifte, i nda këto i ma me lek. Gjithë ju gju nga nga 300-400 pound, A puna a ka e le për të, ua, Klajt, ua, Klajt, please, man, Leo Klajt. Ua, s'na ha ka i për një në bot, vetëm plumin goj. O, Klajt djali. Ka është nata e bukur, o Klajt djali. Kur desi robi atje i humin shpresën. Ku është gjallë, ka kohë sa dushë. Ja ha kaj ne për sema, për pilla. Për sema, Ta motër as, shqire. as për kush një gjithë Ja kaj ne për sema. Është barbon. Tani unë ati El Barubi, unë po ju them edhe popullit shqiptar, gjëni tani o çuna, ju rrini në punë tuja. Unë nuk ndjem mirë mo, është e funit. Edhe qeshni qëta, shani, këceni, edhe o, publikoj videon me ku ma kaj mo qa po blet qi medin e ty mbyll. Unë nëse nuk kam me ti flutru, Kam që me pranuar ti blekë. Unë kam najër, maj e men. Një, maj e men. As ma kari mu për Medin, as i gjon. Medi, kur të publikoj unë shtyllët, atje e shikon ti sa burri je. Maj e men qëta, qeshni gëzoj, nata është e mirë, ditë ka sa dush. Unë dhe ditë në e shtune, nuk ja heq brek njonit, Një kam vdek, kam vdekër. Ma e men, kush ta ketë parasysh, ju shani, ofendoni, edhe këceni valle. Ju këceni valle. Fëmijaqa, ju Me fëmijaqa, tash. e, ju fëmijaqa, ju langareqa këto. Që doni me tregu ma, publikova, s'publikova. Kapni publikoni nanët dhe motrat e juja. Qa doni me tregu ju, ju, ju langareqe, e fëmijaqe të që. Qa doni me, a kujtoni se jeni të publiku gjanat bukra? Në gjërni motrat tuja, nanat e juja publikoni, ma mija. Nuk nihesh, o Viktor. Ja mi ka ra telefoni edhe zi. A mos harroj kajnë e rrej qetë që të mos harroj leshin. Rrej qetë fundin e gohet që të rrej. Kliqit. Nuk e di si jam më nga po trajnoj, nuk e di. Po. Sheshni e çuna një 2 3 ditë, sheshni gëzoj. Nëse nuk kam me të ba mu tërbu krejt Shqipnia, kam hi në arkivol. Rëp, në arkivol. Ma e men, sheshni gëzoj, edhe filloni. Filloni jo kërë, filloni. Ani ndash ofendon. Ty El Parubi, po ta ktheva shpenën vetëm në arkivol. Ti s'ke nevojë për mua, shoku ke njerëz të tuj. Po po ta ktheva shpenën kam hi në arkivol. Ma e men, shit javë. Ma e men. Hajde më Edhe nesër, se është do bëj. nesër të e të arë me najtë të unë nesër. Nesër mëngjes jam o bisha, për sot pra Vini herë, të vini herë, të vini, kush, kush të ketë bolët, të vini të afrohet. Të vini, to ke marrë për ditë Bisha, lajt, po, ke me po, to. dal mes rrugës. Nesër Mes mëngjes lagjes jam ke aty. me dal për ditë, a e të një. Gjumë. Ha? Të në jam atë zia. Po, të në jam. Nesër e mrapa, të vinë të shohim të kam si ja. Po Me tjetër. i pa, unë, sa të fort jam. Nuk du me i pa, krej. Për ditë e keni makinë të emër, në Range Rover të zi, nuk e ndroj as makina as parke nuk e ndroj. Për çdo ditë. Nesër mëngjes jam a bish, pa kaluar e 10 jam ani. O gango TikTokut ta. Me zotin një. Nga shtë më kaj kurva ma bish. Unë thash pra, i isha varr në babës tem, po ta ktheva shpenën vetëm nërë ki për Dale shajnë, të ofendojnë sa dun, nëse s'ka me, me rru njonin që nuk ka me godzu kush me hi ma në internet, ma e menrë. Mani men edhe ju shqiptarët, vazhdoni gangsterat ta sjerash, ti mirush burga tërhiqi pushkën në kërë. Se ngele makinë, ti bisha building, dile pi kafe nga dita nesmres, ti semi Dubai dile pi kafe, ti meti seni dile cingra si zogu, ju bukuroshat dilni, edhe dilni pini kafe. Dele figur, dele Dil me kamerë, qytet je burr, hap kamerën je burr. Po, po, direkt. Po, po, direktor, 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 i hong shakucit e babës tem. Direkt, mor bish, nërë ke vëllë, nërë ke vëllë, nërë ke vëllë, o zia. Nërë ke vëllë, o zia. Direkt, mor, direkt. Direkt më nëzia. A dunë të? Pidha interneti. Direkt më nëzia, direkt e pasoti mirë ka natë sa dush sone. S'di, nuk di që me thanë marë. Kjo jo e Nikolin do të qatë do pish, marova. Qa do pish, apo s'kam ka së këto ditën rëp të shpisë, me hallet e problemet e mia, rëp. A marrë faqja zezëm, qa të prit me bëj një, rëp. A marrë faqja zezëm. Po them aty Nikolin, unë kreti A të bo, aty qa të bo, një gjë Ja ta qa po ta me i thonë njerëzve të ati, ja thash, edhe ta presin njëjtën monel. Tash e mrapa s'do të me i përmend mo hiq. Jo, ma ja që, a që, fare, fare, Me ne ku qef, sa të rrini, se se kam plan me hi shumë, sa të rrini shtu, vini një herë rri këtu me ju. Ja, Edhe mos foto me i për përmend, mos mu stresu për këta, për këta langareqa, këta pleshtat hiq. Kaq, kush të ken bë, kush t'jetë i fort, bë. Ku të dojt, Shkodër, New York, Itali, Spanjë, Francë, Belgjik, ku të dojnë, ku, ku të dojnë zogu i qefi. Gati në kanë. Ku të dojnë, si të dojnë. Ma mos u marrë me ta hiq. nuk ja vlen për zot, nuk ja Po, vlen. kush është shqiptar, e kush i ka dy me në kry, një plak më tuf nuk e njek më pa mo. Gjerë video, shi që bën? Gjerë video, thot, zyra jeme gër gër, thot New York. Ku e ke zyrën New York? Hajde më trego mu. Po s'ke shans ti me pas zyrën New York. As nuk ke shans ti me a hapi derë ti zyrët New York, sa t'jem gjallë. Hajde, më zjerë video kët. Ban video me, me... Hajde shoku, hajde, të na me e pas, se si dhe me i hap ti këta, kush ta, ta po ta hap ai bish ajo, ty, ai kamionisti ta po ta po të rrinë të dera bodyguard. Hajde, ta shoh unë herë zyrën tonë në New York, çoj adresën fikse, ma ço mu sot adresën fikse, në qoftë se ti zyrën nesër nuk e ke të lidhën zinxhir prej meje. Ma ço adresën fiks ti të zyrës, ku e ke ti në New York? Apo që rren këto kam shtëpi në New York. Qa shtëpi të ke ti në New York? Një ankës atje në basement. Shkon e mshesh do angër bëre ke shtëpi ti në New York. Ja, ja, gën 65 vjeç, rritu rrajt dënjon me lek. Kosova di më sa vend jam se në Kosovë kam O shok, në Kosovë kam shok me bole, jo, Semi Dubai si si s'ka hy në Kosovë Faleminderit, sot. është 30 vjet. I po kam shok tana qytetet e Kosovës. Burra. Po nuk njohin A atë. shkoj në Kosovë, jam kanë në Kosovë verë, gjithkund. Prej Zën, Pen, Gjakov, në Deçan, Prishtinë, ka të dushti. Mitrovic, kam shokë, shok me bole, jo, Semi Dubai. E, e shkoj, E hy, hy, hy si në shtëpi teme. Jam kënë e shkoj prap. Edhe në verë kam marrë prap. Këto ja tham krejt në verë. Gusht Faleminderit. deri në 20 shtator. Shqipni Kosovë ke, një muj rresht. Nuk flas kotë, nuk tham unë vek kur mas më ardhë. Përshëndetje Sara. Si vjen marrët burrat të 60 e sa vjeç këto rrinë të, të bo, të hell meme. Merr memet e mia e hell meme. S'do ka çfarë fan si tash. Fan si jemi. A memet e mia, të se i dal në ndërron. Bën kong, tu i shoh krejt shqiptar. Çdo gajtë, çfarë burri tash ai. Bën kong, tu i shoh shqiptar. Hajde, E ju shkoni alo rrini dhe aty, po i kema shajeni krejt, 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 që ati hyni live, vetëm shajeni, o vlla. Aja tu ju sha me kong, ju aty ju sha me kong. Që ju baj, ju kthej, ju, ju degeneroj.